Dhe çështja e tretë që Allahu është i kënaqur me ne ose për ne është wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Do të thonë që t'jeni të ciltër. Fjala nasiha ose nush do të thotë dashamirësi e vërtet ose sinqeritet në kur ja do të mirën. Do të thonë me të vërtet me gjithë mend ja do të mirën dikujt. Kjo është nush ose nasiha. Edhe ciltërsi, e vërtetësi, do të thonë. Pra ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ad-dinun nasiha, do të thonë feja është ciltërsi, pastërti ose si më thonë që ti qasesh me zemër të pastër. Kanë thënë për kë? Kanë thënë për Allahun. Do të thonë që ti jesh i pastër, i sinqert dhe i ciltër para Allahut subhanahu wa taala. Dhe ti jesh për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe për librin e Allahut. Dhe ti jesh në këtë mënyrë për muslimanët, për udhëhecësit e muslimanëve dhe muslimanët përgjithësi. Do të thonë që t'ja duash me të vërtet të mirën. Kjo është, prandaj dhënia e këshillës është një pjesë e kësaj nasiha, nuk është do të thonë e gjitha kuptimi i këshillës. Por qëllimi i nasihas është që do të thonë ta kesh qëllim dobin e muslimanit, qoftë ai muslimani udhëheqës ose populli i udhëhequr. Prandaj këtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të jeni të ciltër, të sinqert ndaj pushtetarëve, ndaj atyre që Allahu u ka dhënë pushtet. Kjo si bëhet? Kuptohet se bëhet me këshill të vërtetë, nëse i afrohesh pushtetarëve. Ata që kanë mundësi, do të thonë ata të cilët kanë pozitë që të afrohen te pushtetarët dhe ata të cilët kanë dituri dhe njohje të shariatit, edhe njohje të çështjeve të udhëheqjes, i japin këshill drejt për drejt pushtetarit, duke e dashur me të vërtet përmirësimin e tyre. Ky është qëllimi i fjalës an tanasahu liman wallahu Allahu amrakum. Dhe të gjithë muslimanë tjerë, si janë të ciltër dhe dashamir të vërtet ndaj pushtetarëve, që t'i luten Allahut, me të vërtet, ta përmirësoj gjendjen e tyre. Edhe gjithashtu ta këshillojnë popullin që mos e dëmtojnë veten e vet. Shikon në atë hadith ad-dinun nasiha, feja është ciltërsi, do të thënë edhe ndaj muslimanëve në përgjithësi, edhe ndaj pushtetarëve. Prandaj edhe muslimanët i këshillojmë mos bëjnë rebelime, shkatërime, sepse dëmtohen ata vet. Do të thënë ne me të vërtetë ua duam të mirën dhe ua tregojmë rrugën e suksesit me të vërtetë. Jo do thot nuk janë të sinqert dhe nasihin, do të thënë nuk janë të ciltër, ata të cilët duan të fitojnë pozitë të njerëzit duke i ndezur emocionet e njerëzve. Do të thënë duke i ndezur emocionet e tyre, ata do të dëmtohen. Mirë pa atëherë unë do të paraqitem trim para njerëzve, edhe do të mduan njerëzit, do të më japin pozitë dhe respekt. Ky njeri nuk është i ciltër ndaj muslimanëve. Po edhe ndaj pushtetarëve, nëse pushtetarët bëjnë gabim, pra ai që është me të vërtetë i ciltër dhe e do të mirën e tyre dhe të mirën e muslimanëve tjerë, i lutet Allahut që pushtetarit përmirësohet. Dhe i bën ato rrugë që e sjellin përmirësimin e vërtetë, jo rrugë që shtojnë shkatrimin dhe prishjen.